Pada, qiti, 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 qiti. Qashtë, qashtë. Falemnes shumë. Shiku, shiku të ndrosh, ha bot. Uvanova pak, hajde. Hajde, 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 s'kaldoni vetën. Hajde, po këtë popullun për ngaj. Hajde, hajde, pshat qëllon, këpuz, qara, palone. Bravo. Mira, ju këto e thej. Shko thema në bongë, shto. Hajde, Arben, e do në astret, hajde, pijakovës për vi, për mi u bo emision juve. Hajde, këtë deputet të marrë para dhe une, hajde, e donë. Qa, bravo, bravo, kjo e do poptin, hajde, Arben, bravo, bravo. Sonë të cullak, shkoni në shpi. Qa është, hajde. O, pi u kuda marrë, pja tjetë. A, së të nejtel, gitarë, shka të qëllon, silikon, shka të kini, bravo. Mindili pa përdojnë, që të ka, bab, ashtë, fajnë, nërësë. Qe edhe vetë, piqes, murno. Jo, pishtim ta me, Astrid. Pishtim, ma ishtë ta mi jep, mi ki, ty të zobes. Hish pa problem, qa ko ki. Ajde, urna? Gjakova? Më shenka folti. Nalo, qëto jënë veç, shiku se duhe mës mashini për të madhe se... Qënd ty beste këto. Mas emisionit mu vizatu në pumpë. Ka dale, qëto? Jo se deputet për dinim i durushi, ku duram një dhe mu, dhe mani qëto qika se pare lypjo në utrullava. Mani qëto lëshk, që qëto, qëta telefona, qëto e një SMS, një farë fotografie shumë interesante. Pi qësë edhe vetë. Parat për rrug për Gjakov i Nxera. Më vynë një 10 euro për benzin Zipos. Qatë bu, o ka soset? Gjërë logaria, parlamenti Kosovës, rruga, Gjeladin Hana, Gjakov, a unë rënën Prishtin rrugbe. A i kini në një që të hajgore, tu marë përë deputet, edhe të rënën Prishtin.
Tu i morë parat e rrugës. Bolë të meshëm. Edhe ata kanë shpirt. Po, gjena, gjena. Mu mdoken të pa shpirt. Do më ho 1200 euro rroga, falë gazetore, 1200 euro rroga deputetit. Parat e asfaltit, do më thonë, të rrugës i bjen, ka 7-800 euro. Komisionet ka sa i marrin? Pra përsisht. Shiet që ta kanë falë notën fakultet. 100 e dishka. 200 euro seonca, komisioni i 100. E kjo 1200 shë është për që s'delim puna. A, u mërën dhe shikus në ndërë përkon një përla ju, përkon një përla shokim, vlavim, burim e grun, për mi u bo këtër në rogat 4-4.000 euro. Eh, tash, kështu pilo paret. Kur e niva dhe qëto, tha edhe në komision, tha marrin pare. Ka një ndoftyra aty, ilë bërë, më bu më smjarë shu zonin televizionit, nuk e di, parlamenti i cilit shteto. Më bu më smini të fullship. Që aty në 3-4 mjerë të jop, shmina e me paguit ati me Donja Street i Arbenet e këta. Kami marru parlamentin tamë privat, po mami i fort për ta. Nërvës se gjithë diqush dalë ma i gore, po kjo më bunë shumë nërvës. E qeter tha, une nuk të thëj tha se kom shpi në Prishtin, e pësipi mërë parë të rrugës, po mund të akojnë me ligjë, kjo hajgorja tjetër tha dojmë jo për donacion. Ni. I këtheni parët e në shtetë, shtetit ku i donja japë, jo ti. Jem nërvës, që ku të në më mgu mu sonë të se më qërë një eqë. Ku e donë shkëm ka ardhë i notë? Dojmë jo për tha donacion për humanizm ta. Shak shafol bukër që tash. Tha une, ne i instrumentalet i shka se, moti si më dojtë për kontaktit qështu, në misjet. Se e rëtu bo pjek, janë i sa për bokë është a i gore, e rëtu bo pjek. Bravo, bëhe tonë. Normal, fati zi për ne. Fati bërtë për këtatë politikës. Shko që të te kë tiki. Drejtori, parët për rrugë. Dhe në klinë mi ka pagu komuna Gjakovës, popli. Klinët e këdhepi rrugës Bejnberi. Po e të klonët të ju mardhune. Une nuk jetoj klan. Andu në mardh. Benzin është. Në shku, 10 euro, o bon benzin. Plus taksi, o bon 20. Unë dalë me taksi, si ku këta politikës tonë, me përcjellë ministrat. Ministra, ku qëfar ministre dhe ministra kemi. Mu paka. Që talë më shpipi për më safjerë. E di që jënë të meqëm shumë, mundë me më bloku, po s'ka, hajtë bime qëta të vutë, hajtë pare kisa dush. Ti hi mi herë ministrave, ma këni ministrev. A, ku, shos për shikë njëri. O, azilin e ka falë për e me ja. Shiku të ndërë për të letë, si më kanë pru të umani, është në kësi, si se këna, por atë rrugës nuk o ardhë heqë. Të utërë ku po, u qelë cara da një kamioni. Shka u bomër, këllup të utë a dulë. E këshin marë ata shtu kanë bëjtë, si kjo gotë, si banderë, e kanë shtinë kamion, pulha që s'pë kanë më shka marë njerëzit, po sa, parët e benzinit, me miqitë. Ajde, popull, bëjtë gotë, parët e, shkryk të www.benzin.com. Po, parët e benzinit, të këmi marë. Okej. Mëh, ta shë njësim nga pojë ma për të rrugës, ku më ditë që ka folim me musafirin që e kemi sonë të leoqë, kemi më knjaqë, ma për të provokime e bukuri. Ma di për më do kësi s'kene bukurë. Altrade, baba i banesave, mrena ku t'hin, i kumë përvu vetë, pisja shpi, i kumë po vetë. Altrade kryon besime lidhe të përheshme me klientët, me motën se bashku jemi të lumëtur, po. A i lumëtër dhe ti i lumëtër që ki ble banesën aty, sepse vishë di shka mes me të pëlqyvi që i thusë përdu, më najtë këmi po e ti këthen. Shka dhe më thonë siguria në mallin e vetë që e kanë dërtu. Mallin i mirë, zote sërbes të shimë të njëherë i lberë. Lagje e veçanë që i avlenë më investu, i ofron kushtet për banorë që i plëtson nevojët esencialet për dishme, aty ku të ardhme në të ndë e keni të sigurët. Do më thonë, 24 orë veshgim kamera, uj, rrim, kret, shka duhet mi pas një shtetë normal, gjinde në kompleksin Linda. Vizitoni vefaqen për më shumë informata,
apo kontaktoni direkt në 0877-707-10. Vizitoni, shkoni këshyni zgjedhni të vogët të mesme të madhe banesën. Sauna spa komplet në All Trade Center, Linda Premium dhe në Fushë Kosovë që pëndërtojnë. Faleminderit shumë, All Trade. Majster! Majster! Majsteri është qendra vetë me trajnimit, dual në Kosovë dhe rajon, që ka si program trajnim dhe aftësim, do më thonë, për punësim. Pra, tash i vlen për kompanit serioze, që kanë nevoj për punëtor të kualifikuar, mi pas se robotin pse ka shpik bota se ka bo nervoz njëri jo profesional. I ka thonë bërë që të punë, u ardhunë, se ka ditë zanaten, e kanë maru robotin. Mirë, po na, s'kemi mundësi robot, duhet me trajnu njerëz. E, thash, kompanit serioze, mujnë njerëzit bashkëpunëtorët e vetë që i kanë në kompaninë e vetë, mujnë me shku në majster mi trajnu, bashkëpunëtorët e vetë, shkojnë në majster, më thonë teori dhe praktik, dhe këthehen në kompaninë që i ka që në majster për mu aftësu, për mu aftësu vetë punëtori dhe vetë kompanija me jetë ma sukseshëm që mi au këthy edhe punëtorëve, jo veç për veti. E, kompanit dëruar që kanë nevoj për këpunëtor kualifikuar në profilet mekatronik për ashensor dhe shkollë levise, pastaj në profilin instalimet ngrojes, ujësielësit dhe klimatizimit, dhe instalime elektrike. Mundeni me i trajnu bashkëpunëtorët tuaj në majster, që në gjuhën popullore ma shumë përdojnë ta shefat punëtorët e mi, për qaj atje, ja, du të më thonë bashkëpunëtorët. Se pa bashkëpunëtorë, ti asë shefë së ndokësh. Thujti sa të mund është punëtorët e mi, këta i mojë me bukune. Ja, bashkëpunëtorët. E, duke bashkëpunuar me majster, do të përfitoni një staf profesional dhe me shumë efikasitet në punë. Numër 2, kjo ndimon në zbutin e papunësis, mësë harroni gjdo biznismen e ka obligimin moral, nëse se ka, du të me ju bo edhe obligim moral Kosova jo në dashur. Me zbut papunësin, me i trajnu njerëz, me pagu ka pa ka, ku tje biznismen herhup, hefiton qari dhe zarari në vlazen, thëjshim të një herë në Gjakovë. Kjo ndimon në zbutin e papunësis dhe sfidave në Kosovë duke trajnuar dhe punësuar. Pastaj kompanit e kanë më të letë për të plëcuar nevojët të tërë për vende pune, pastaj punë kërkusit e kanë më të letë duke u siguruar trajnim dhe përgatiti profesionale për një vend pune a fat gjate. Kompanit e dashura serioze, kontaktoni me Majster dhe Majster Training Center, do më thonë, është për 9 muaj përveç pjesës praktike që mbajnë në vend të punës të gjithë kandidat, do të kenë ligjërata të vazhdushme njëherë një javë, dhe teste për çdo modul që e mësoni, që ku del prej majsterit, këtë është në kompaninë e cilat ka dërgu, del profi. Bravo, majster. Bravo, majster. Biznis dhe patriotizm, kjo që uot. Dje me qike në o kanë shtu, sonte sponsori tjetër, bashkëpunëtor po ashtu serios, rjeti marketeve superior në Kosovë, Interex. Interex, ka me jopë ka pak kësi në kvizë. Vaucheri, thojnë, do fra letra me shku shumë simbolike, me shku me blej, plus ta që fitojnë, me shku edhe me marë papare pak. Se anë, qëto qokolata në kanë pru për kom të mbarë të bashkëpunimit. Gjemila, lasi këmë qelë, bablok, visht, ndo këtë që ishin do qokolata dukatit, si përmi vënu këtu. Qe për burë, qe për ta bi, o burë. Gjemilit edhe donikes duhet mi u dhonë, normal, që me zemra, me sene. Që e mërbur, që e fil, që, donik, për interekësit, i keni faldit, alu me katalja, bremer me katalja, katalja me jesë, ta ha një për vetis, ju ta thoni kohën, faldit shumë, interekës, pak fjallë për interekësin, rjeti i marketeve interekës, operën në Kosovë, që 17 vite, aktualisht ka 30 pika shqitëse në gjithë Kosovën, pra, Prishtinë, Fushë Kosovë, Sore, Kelipjanë, në Voshtërije, Mitrovice, Skëndera, Gjakov, Pejt, Deçan, Prizren, Korish, Frejzaj, Gjilan, Podujev, Interex, ka një gamë të gjyrë, produktësh ushqimore dhe jo vetëm. Kretë këto në sloganin Interex ekstra lirë, ekstra lirë. Gjithë shka me qmime ekstra dhe ekstra zbritje, gjithë do të premë të vjenë fletushka javore, i kini pa oferta që fletushka javore, gjithë do të premë të. Pasta i shka ka tjetër të veçanë në Interex, është duke implementuar me një pikat e saj qmime digitale që funksionojnë pra
pa rrymë, pra nuk harxhojnë rrymë e as internet, e-paper. Këto çmime janë të lidhura direkt me sistemin e brendshëm dhe transferojnë informacionin e çmimit nëpërmjet pasqyrave optike, një teknologji kjo afundit që mundson në zvoglimin e problemeve me çmimet dhe sjell risi në treg për gjithë konsumatorët. Risi tjetër karakteristikë është se Intex ka sjell për herë të parë në Kosovë arkën vetë shërbyse. Vetë aty apo në plak, e pagu profi, ku pa këtu sande në për Evropë, bravo, Interex. Po pra, Interex së shpejti do të vijë edhe me shumë pika të reja në për Kosovë, kuptohet, për pos këtyre 30-ve që i pat, dhe Interex, slogani ekstra lirë. Interex, ekstra mirë, ekstra lirë. Faleminderit, Interex. Interex. Dje me qika kartelet, me siguri që kene mjë apë edhe juve, tonë me një kartel shumë interesant, Ylber, ti e kështë që si, a? Edhe kjo është një bashkëpunëtor jonë i ngushtë për spray sondit e të masë, do më thonë në oksigen, UPay, që është e jamja, besim dina, po, UPay, e, qërë, këtë të ju këmë thonë, këtë është emisioni serios, edhe sponsorët ju vinë serios. Jo, si sponsorët që shesin lyfa. Benga, bumbalat, lëndune. Plonësat mickojave. Shesin plonësat mickojave, sponsorin nuk si gjerë. Nuk ba në burë. You pay. E, këtu ka shumë pika, shumë interesante. Që me fjallë të mija, që kjo, mas pari, gjyre logari me hapë si u vynë eqë. Duhet me shku një prej 160 pikave në Kosovë. Western Unionit. I thu, jaran, më ma jop një kartel, i pagun veç 5 euro njëherë, 5 vjetë zdolmenimo për pages. 5 vjetë. Nuk klipin këta për mirë mbajtje, që mirë mbajtje, mali i feksi sene. E pagun njëherë 5 euro, 5 vjetë. Qësh funksionon kjo? E borë e kartelen, dje SMS-i, në shpi, hajtë me marë jaran kartelen, që është, hajtë, bob, shkon e merë kartelen, dhe, shka bon me këtë kartel? I verë porat për gjepit që i ki, dhe i rimbush ishtin në Western Union. I thush, të bi 300 euro. I ki 300 euro. Klap, me kartel nuk i nëzërë më paret, nuk tu të shabat dje falci, as për dje falci, nuk tu të shabat bartet virus, as për bartet virus me pare, veç me këto pagun. Nuk mundësh, nuk të hesë kur fra ka mate, kur gjo, kur gjo, kur gjo. A të shë qërë Kosovë që përmë fillësh. Pagun me këto, ku do? Klap, vjen SMS-i. O, besim o hunë gjatë, shru në të, nëse do mi bëhat e më një tonë hunë gjati. I ki pagu 7 euro, 90 cent, në filo në vendin në qitë sahat. Të ka një metë edhe që kaqë pitrashinshës. A, ju më ka spikoj qartë, vla. I bërë i knashen me... A, në kështarën i ka thonë nëse së të kuptan, a i që pi folë, s'ka faj a i, po ti që s'di pi spiku. Dhe që tu i e i knashen. Ha? Do shpi shti parët. A, pra. Edhe tash, kom plot që të senem. Eh, ku mund në të përdojë kartela? Ku do në botë, babla? Ku do në botë? Që? Mund është restoran me pagu, market, pomë benzinës, rrugën e, do në më shku në Shqiprinë, rrugën e kombi, shklap. Sepse, atim se, që kështë e i këto? Sepse është Mastercard. Du më thonë, ta maraklit me blesë e në online. Amazona, AliExpressa, Hysen Expressa, Kësisene. Me qëta, po, me ato qërat, problem, si nga pishojmë kur përdojmë me blejmë muzikë për kuiza, për sene, me shtimë, së përbëllë, tash me këta, i blejmë. Pas do blejmë vjen SMS-i, e tashi, tjetër, prap ka. Leti që përpagun, mjërani jam me këta. Ishtin 300 euro, ku tashen fund mujt që ti ki hargju 309 euro, edhe kur gjost kanë lypë këta. Pse? Se ki, unë e mora matë vollin, 3% ki fitim. 3% cashback, thire, të vinë, parët, pi 300 eurove, 3% bojnë 9 euro. Ti këthejnë, ki në kartele dhe 9 euro, sepse e kanë këtë farë, që shpiquit, zbritje. Ka, pi 3 dhe 5%, po hajë që spirres, me thonë, 5-5 euro i fiton pi 300 euro. Po, 9 euro, po. Tjetra, ja jep djallit ose qikës, ose babes, ose kjo ilber, ta jep violeta ty këto agruja. Edhe, i thu djallit kuke, që keshë në shkollë, e pse mërdë mu SMS-i që i kipi kafe në filën kafiqin, se ti ja bën trikin,
Nuk jep pare, për jep këta dhe e din ku ki fëmin. 1 milion, 1 milion sene të bukura. Siguri është 100%, 100% siguria, dhe në 40 euro më nëshme pagu, pa ta lyp pinin, mbi 40 euro, ta lyp pinin. A i zot një kushko më pagu, ti ta zoj me restoran. Kartel pa logari bankare e thash, pare më nëshme fitu, pra 3%-shin, kartel që nuk, ha, ta dhe thamon për shqiptar kjo, së më nëshme hi bërgj me ta, haqë se për hi, une e qështirën, ato me hi mrena, ja, sa i ki qitë me vakë, qa që më nëshme jarëgjit, ju pej, u paju, ti pagun, 160.21 milionit, pra, shumë najs, falimderit shumë, ju pej, falimderit Interex Extra Lir, falimderit Altrejt, falimderit Meister. Nimi TV për diaspor, për dini, adresa. Nimi TV, krejt i keni aty edhe oksigen e komplet klanë Kosovën. Tema që të pora pilot që të se mdo këtë tunaj, e, ta shto du të pishtin kartel. E, i të shpë do ka me kartel. Kartel, këtë vi i pijakovës. Vest, që të pijë parlament. Ja, se kja është prej petë, du të pishti parat e mija këto. Benzinë më bagu. Shikus dhe roqë që s'keni pare më mdojnë për rrugë, benzinë në marë. 2 litra gjysë, 3-500 mililitra, sot keni takat, nuk pëdu mi unë ngushtu. Sot ju kushtën zemra që do një marë dhe në me bo emisionin këtu, sepse unë jetojnë rrugën B, në Prishtinë. A pare t'i du Pijakovës? Pse, se jëmë pisë prej natyres? Jëmë, po jëmë kupuk, jëmë hajnë. Për veti për foli, vla. Për veti për foli, vla, veç, ahan popli. Me parët kam ju marë. Në violon e në bëg të lamjes. E tash, kush në azbukurën me dituri, me pozitivitet, me fjallë të bukrat ëmbla, që e donë shtetin ku jetojmë së bashku, që e donë shtetin e vetë, që e donë mirësin, edhe që si alën kërkuj, pse? Se ka guximin qëtëtarë. Sepse? Që shtu mërë duhet, në nuk du të më mutu të pi... Pi, ku ka një komu kujtojnë do ministra, nuk du të më butut në pi deputetve se këta jenë punëtorë që i kemi angazhu një, një aprogen. Ftojmë në skenë deputete, Mikal Zulla këtoa, deputete kuvendit Kosovës, pi prezrenit, kja përshkëpete, kemë prezren, dhe ashtetonë më shku marrë me haqqit pare. Kryetare Unionit Social Demokrat SDU, e udhëhesh grupin e miqësis me Bosne, antare Komisionit për Bugjet Pun, uj, në kalëzën vetë. Dudije, ko emnin jo, po gjyshe e me ka pas emnin Ilber Dudije, kjo ka Dud. Eftojmë Duda Balje. Fotografimat bukër, s'kini pa kur, jo, që tash, jo, veç Duda, ja. Jo, bashkë. A, po nërma, që më spita projë me zot një lëk? Më spita projë me zot një lëk, pëtoj bashkë? Jo, miri jemi që. Ani, Duda, po ma që jesi në gazit, ako dhe shi Duda, bukër, kërkush s'pa thot e meqme? E, le e ti këto, a i ki përgadit ti pagjesa për udhëtim? Pre pëndreni të këtu? Qepre, ngiju! Gjiju, Duda! Unë falimderi që nga kjardhëm për shkejt të Ilberi që atje, të gjyshi jonë, pingojmë shka ndërbëpoj tje dhe këthejmë, je freestyle fëll shka dush. Po. Ja, kom qef para kamerave, mi ju pop dhe juve deputetve të marë pare. Gjërë, 5 euro ja dhash, 2 e boni, tatimin e nëllë. Duda Balje para shikuzet oksigenit, vazhdo Duda. Që unë jam Duda Balje, deputetja në Kuvendi Kosovës, se unë e di se gjithmonë është mirë për me folë për temat të bukra në jatë. Por, na kemi shumë gratë cilë janë të përjetu dhuna në familje, edhe për ata jeta nuk është qaqë bukur, edhe ata jetoj një jeta shumë vështirë, me shumë stres, me shumë friga, edhe për vetës, edhe për familjes, edhe për fëmit. Unë jam kryetare e Komisionit për Drejtët e Njeriut, edhe gjithmonë jemi në kontakt me gratë cili janë të përjetu këtë me shumë vështërsi në jetë, edhe une përdu me thirë këtë gra, me lajmru dhuna, edhe na cili mundemi me pa dhuna afer në familja, në rrugë,
te kojshia me lajmru. Sepse unë mendoj se asë një person nuk ka meritu për me jetu dhuna, edhe nëse shpia nuk është sigurt, edhe jeta nuk ka kuptim. Unë po du me qenë ushtar për juve cili jeni tu për jetu dhuna, edhe po du bashkë me juve me luftu kundër këto, sepse po du me pa buzgjeshje në fturën se cili gradë në Kosovë. Kalzova, gjyshja e me ka pasë e me në dudije, ti dud. A dhe se ki dudije edhe ti? Jo, jo. Duda, shkurt. A di shka dudi, vla? Fruta. Po, a ta shka dudat bardhë dhe dudat zi? Bardhë. Që unë i zi për rrisonte. Të. Që duda? Falinde e du që nga erdhe. O është këna cje matë për më. Tash, që që parat nuk i harvarë. Po, dhe deputet. Po, kini kërë për ju që të shkollë deputet e Kosovës. Mi rujt, po, që shpi harën të jeshit? Jo, nuk mund të zmeja, që do dhe djetu me su ma shumë, ma shumë. Që po të harë unaza? Se ki pa? Jo, jo. Po du shlej para që to? Po, afer me jemi, dikon. Po, ama, qebre, to për rrugë shkete, që i bora, pizjakovës, so në rënen për shtim, po parat jamar këti populli fukara. Dut, fillë të qikja, ti për jetë e shenë prezen? Po. Edhe u thënë për ditë? Po. Edhe... Gjdo ditë, gjdo prej ora 7, më ngjesit jam në rrugë për Prishtinë, që gati 13 vite, unë prej veturën kam bo zgjurën, sepse shumica e punëve bashkë me bashkëpunëtor jam të bo në veturën, edhe është diqësh është interesant tash. A në veturë keni bo zgjurë, da? Po. Ku për dilja, ka balkon vetura me dalë jashtë? Jo, po këtë dritare mund të shverapë edhe muzika ka e mirë. E qëfar muzike? Shepi. Happy. Gjithmonë punë. A këtë një në kërë kësi përse edhe punë? Shpesh. Me kushë kush? Valcerë kësi se anës muni në kërë? E ju, more, su. Mund muzika moderne. Du të shkëmu qëto pare që ne i morët popullit tonë, fukara, deputet për rrugë. Hajde që ju që keni uthtu, okej, ligji. Po do që s'kanë uthtu, që kanë jetu këtu? Po, ata kanë përgjësia, do më thonë, personale për këto. Na, do më thonë, këto është mes regulore e kuvendit, edhe na në fakt, unë jam kryetari Komisionit për Drejtave Njeriut, edhe jam mëntare në Komision për Bëgjet, edhe kemi seansë, unë në fakt dhe gjdo dit jam në kuvend, edhe me reguloren, sepse unë jetoj ma larkë se 60 kilometra, unë kam pagesa 30 euro, jo veç unë se cili deputet cili jetoj ma larkë se 60. Edhe këto është praktikisht regulore, edhe na jemi të vërtetu prezence në komision, edhe në seanse, edhe ku do me në nënshkrim. Edhe mëse ne i na kure nënshkrojmë këto letër, shkojnë në zyra për financeve, edhe ata janë të pagu në si shtes në rogë. Edhe këto është mes regulore, në fakt une nuk e ndjej se kam bo diçka keqe, sepse unë 10 vite jam të marrë këto, 10 vite jemi punu me regulorin e njëjtë, edhe tash ka dalë këto si top tema, edhe beso se unë gjdo 3-4 ditë të fundit, unë e ndjej shumë keqe sepse jam deputetja. Këto është herën, sepse ajdin për shumica jam hajnë, unë nuk kam marrë, ajdin, unë në fakt kam hargju këto, sepse unë e udhëtoj me veturën në vetë. Po. Unë e di edhe unë pajtojmë se është shumë, por na duhet me ndryshu regulorën. Qa është? Edhe unë kam thonë sot, do më thonë... Ti si e hajnë, vësa, pëse hajnë? Jo, po hajnë edhe unë e ndjej bre keqë. Sa komenta keqë kam marë, do më thonë... Kështë bre ka folë komenta keqë, bre? Po shumita, bre. Kanë shkru, edhe sot edhe djali ka pas një, në fakt një momenti i keqë, ata fmit me zveti kanë folë në shkollë, edhe fmit janë fmit, qështë kanë dëgju, a din në përshpi, kanë folë sot me djallin, edhe djallin ka thirë, po ka thirë ka ora 12, nuk ka thonë, hajna ka thonë, nona i ki marrë diçka, shka nuk është, a din, shka nuk i ki miritu, a din, edhe për mu vërtet ka qenë, dhimshme, a je hajna, po nuk ka thonë, ata ka thonë djallin, nona jote hajna, po, nuk ka hajna, hajnesh, për ferna, thut, hajnesh, shlerën e lidute, se bashkë, arroma bëtho, ku je bona, spjegon e qëto mba se dolim të hojda. Që jaran, këtu jam. Bona, shkaj vjesh kjo? Bona është për femër një që jaran për mashku. Jaran, e bolan e? E bolan e është diçka nuk mund me japë shpegim, për këto bolan është si shoka, e din si diçka afer.
Apo, se më ka ra, ushtarë këmë konë Kroaci, më ka ra me Bosnjan, dhe këtu kesh jena. Se po, ata janë. A di atë Barcoletën, a di në Barcoleta me Bosnjan? Me fata, po. Me fata, që fata vetëm, zdel hegara, o është të gjysa aty, edhe hasa. Jo, më fol për fata kesh, mos më mërru. Jo, pëse në fol për fata kesh, pasë i bjerë. Jo, pëse o fata unë nuk di. Se nuk është Marica, ka shumë Marica në... Jo, përse ma mje që faja një fata edhe munja atër. Po, qa qa? Kë hysa, husa, hysa, hysa, ma interesant në për Barceleta. Po, është ma... Ma i meqëm se muja, muja. Ma stabil është. Po, ma stabil, ma stabil. A muje në mashtron fata? Muje në fata? Jo, i thot, që që të i qënë marka, ka një që e ja pa të marka të e. Qa është është? Jo, unë mendoj se bosnjakë janë tu jetu, ajdin, një jetë me zemër. Jetojnë me zemër, po. Edhe kur janë tu angër qeva, pa ata janë tu angër qeva, po me zemër. Po, da. Shumë jam pozitiv. Une shpesh jam në Sarajev, por une në Sarajev djej si shtëpje e gjithë. Po, edhe s'ka në komplekse, hiq. Bojt hajgore mas pare me vetën. Hiq, hiq. Ajo Barcoleta më pëlqen shumë. Ajo Barcoleta më pëlqen shumë. Një turist që vjen me një bosnjak, mi shetit, thëtë e hip falë, thëtë e ju bosnjak, a i për Amerikës, si në gjekë ka asë Bosnjën, asë Malinezia, asë Sadin, Macedonine, Kosovëre, thëtë ju, a, thëtë ju bosnjak jeni ju, a, thëtë ju që jeni Demela, Amerikani, thëtë, Bosancit. Bosnjak e thëtë, ja, ja, Demela janë Malazes, së në gërë, në e në Budalë. Që e u e dhe unë e dinjo. Hajde, shuarë. Ka shku një person me bu operim dishka në bark, edhe ata kanë, doktori ka qitë në fshatre, edhe kanë shku në sala operimit. Edhe ka thonë, mensur mirje, mensur mirje, mensur, edhe këtë pacient ka thonë, doktor falë, por unë nuk jam mensur, po unë jam mensur. Edhe një më ke... Që të u vetën para operet. Pa, të lëmë du vetë, mirë, jemë mësër për t'a dhimë për këta. Një me akepa, be orë, këpi thot, muja hasës. Pi thot, që shë fërsta oti? Këtë, e, kur s'kum pa, thot? Se, që shë t'ki pa me akrepa, thot, jo, lo, në gjithë digitrën e kom. Thot, e, që shë funksionon këtë me akrepa? Që shë mi ledzune? Thot, po, këtë është akrepi i vogël, të dheqi, për shembol, i madhi të dëmë dhe që është dhe, ora dhe. Ha, okej, tash kuja bon dy akrepat njëm njo. Njëm njo ja bon. Ja spiko njëherë, thët, qëtu, thët, hajt le dhëma qëta që përshëmë lebona qëtu të jetë të gjysë. Hajt, thët, a mësove me lezu po, hajt, thët, sësë ati qëtu, thët, vëlla, as të jetë, as nëmë. Nuk e thët të jetë të gjysë. Okej, thët, e mësosh. E qëtu, thët, sësht, dy akrepat një për minja. Sa që thërsta ati, thot, duk dijet kur gjo, duhet me pritë dhe pak, në t'heci njëherë. Për akrepat bashkë, zdijet kur gjo. Por besim a din ti, se shumica njerëz janë të thonë se shqiptarët edhe bosnjak janë shumë afer. Shumë afer? Po. Që tash, që vetëm provokën. Duhet bashkë e jo për mëngucin. Jo për mëngucin. Qështu mentalisht me kultura, me historinë, me kritë. Edhe historinë edhe kena vujtë, bashkë me shumë popu i tjerë që kanë vujtë edhe që... A, dhe që është masi u lidhë që kjo temë, a ki familja në Bosne? Kam pas, por kanë shku jashtë, pas luftës krejtë. A, i ka... A, i ka normal që krejtë Bosne, në krejtë Bosnjak ti ka prejkë shumë lufta, edhe ka pas shumë viktima, djegne... Familjar të ngushë, se është njësoj, si një bosnjak që e ki familjarë, se që se ki është bosnjak, për e pjesë sëtari poplit tonë, a kanë prekë Serbia atje, okupatori Serbis në familjet e Bosnës? Po, shumë. Familjen tome, atë kara? Po, kemi pas disa viktima, për unë, ajde, unë nuk jam të full për këto, sepse vërtet kam dhimbje... Jo, ratë jema këtë të Barcoleta me që po dojë. Vërtet kam dhimbje edhe masë ne, edhe njëherë këmë kemi përjetu si repriz këtu në Kosovë, edhe vërtet është një koha shumë e keqe, edhe unë shpresoj se është larkë prej neve, edhe shpresoj se kur, mona, nuk e di, unë kam jetu në Novi Sad, në Vojvodin,
edhe gjithmonë kam pas problem me këto ajdim. Ajni, mu shman ju bërshjak tash, që zdut ju besu më korra të ne? E, po, po, shumica, po. Se pa të foli si vetë pas shoqë, si si motër, si shka të bu. Ajni, mu shman, nuk bën me ta? Nuk bën, nuk bën. Nuk bën, sepse ata ajdin në gjaku kanë, do më thënë, për neve bërshjakve, zdi, shumë jemi larkë. Shumë jemi larkë, shumë, shumë. Ma s'tem kujtohet se tash si me folë për Bosnjak, si për njëti në fatë e patë me ato vrasi, ato dhunime, kujtohet e Vučići që pa thonë për një serbit vranë në Bosnë, 100 musliman, po, që është për deklarate, haloj, po, deklarata ka qenë shumë, shumë i keqe, po unë kam prietu këto, besim unë në Novi Sad, për shembul, gjithmonë, sa kam provu me japë shpegim se na jemi Bosnjak, familia Bosnjakve, për ata gjithmonë kemi qenë shqiptar, thadin, shqiptar ka qenë, shqiptar ka qenë, atje në Novi Sad, atje në Novi Sad, edhe nuk ka qenë, do më thonë, nuk ka qenë leht, nuk ka qenë leht, sepse me njëherë unë kam pas një, nuk kam qenë njëci ata. Edhe vërtet ka qenë një kuha për mu shumë vështirë. E të është ty shqiptarka, në qa kuptimit shqiptarka? Pa unë në faktë... Dhe me ka të kështë po ofendojmë, na? Po, si ofenduse, për mu nuk ka qenë qa që ofenduse. Po, ata që shumë menojë. Po, unë në faktë prej klasën e parë në shkollën e filore, na si musliman nuk kemi të angrë ushqim njëci si sërbë. Edhe prindërit nuk kam pagu, do me thonë, ushqim në shkollë. Unë kam marrë ushqim prej shpis. Edhe me njëherë, kam bo dalim mes, do më thonë, mes mu edhe mes shokën e klasës. Edhe kam pas probleme edhe me mësusja. Apse spehan? Po, nuk ka qenë, në fakt nuk kanë qenë një eci ata. Po, së përdu që të shqim. Edhe në klasë e 4 ose 5, mësusja ka provoku shumë edhe ka thonë, ju shqiptarve, ajdin, emër, unë e nonën kam Atmana, ka emër Atman. Në ne ote, Atman. Edhe ka pyta, ajdin, nanë me deklaru emër bë emër e prinderit, edhe unë kur kam dalë, kam thonë, nona Atmana, sepse qëtu është, babin kam Jasmin, por nona, ajdin, emër ka shumë shqiptar, ajdin, Atman. Okej. Edhe ka thënë, a, po, ju shqiptarve, unë nuk e di me shkru, ajdin, këto, qësh, ajdin, me shkrunja. Po, se ka da thënë, ata alfabetin e si me gremqa. Po, unë kam thënë, qyre, mësusja, unë po, unë jam shqiptare, edhe shkruj ti qësh din, por e mërosh Atman. Okej. Tri klasën e 5, ajdin. A, du da, të palon? Edhe tash për mu është, ajdin, unë në fakt kam dërtu një sistemi protektuës, ajdin. A, mbrojtës, po. Mbrojtës. Edhe tashkur, kam shku për në PhD, në doktoraturën atje, kam qenë deputetja në Kovendi Kosovës. Edhe në universitet atje. Po, në universitet atje, ata ka thënë, Kosovë ka devojka, për shembol, unë kam qenë Kosovë ka devojka për ata. Edhe shumëherë kam provokua, keni rruma mundesh me mësu, qëvar kushtet, na në Kosovë në fakt kemi pas kushtet shumë e bukur, edhe unë kam hapë thirje, hajde, kur keni ku, kur keni dishur, hajde në Prishtinë, në Prizren, veç me të pa qëvar jeta na kemi edhe. Gjithmon kam qenë krenarë vërtet me Kosovën edhe, për Kosovën edhe për pozita e komunitetve në Kosovë, unë edhe në Bosnia kam folë shumë haptas, edhe në një emision... Shka ke po në Bosnia, kërë shku si Bosnjak në Kosovë? Shumë shikueshëm, majdin atje, kam thonë se Bosnjak në Kosovë kanë ma shumë drejta se Bosnjak në Bosnia. Po, edhe herë që ta se s'koptova. Shka ke thonë? Bosnjak në Kosovë kanë ma shumë drejta se Bosnjak në Bosnia. Vishë dështë abit dita për thutë dyreni se bolë mirë për fojnë gjurë Shqipe. Unë mu me vërtetu këtu. Po, bona. Shka thërë ata? Në fakt, shumica kam pranu se është qashtu, sepse unë ajdin prej momenti se na jemi pjese e kushtetutës edhe kemi një ullë atje në Flamur. Cili ullë? E parë. A i parë? Po, vla. Vërdet, ajdin, vërdet, gjithmon kam qenë... Prelima, dut, vërdet, a ne është sigurët në Kosovën? Qështë sigurët? Unë e nuk e njëhë shtetin e dytë, unë nuk kam... Po jo, a ne është sigurët me dalë një apër me shku këtë dutë? Shumë. Kur këtë njëjtë për shemën në përnej takim, jashtë Balkanit, karo me sigurin Vjenën, Bruxelles, a ke transmitu që ta që kasë? Që shqiptarët në presin shumë mirë. Unë në fakt kam thonë se në Europe Union ata kanë shumë me mësu prej neve. Sepse ata janë veç të folë për demokraci, a na jemi të jetu demokraci. Na të përjetu demokraci. Vla që vjenë kjo. Kjo lyët unë së lyna, ku demokracis jenë atë barabartë? Ti e lyës bukëru në heqë. Qëfar fëtyrë? Për shamë një Bosnjak, se këtë Bosnjak shamë karami vetë,
tënë gjithë një kanë huqë. A kom të madha që të humë? Po, dhe na Bosnjak kemi shumë sinqert, por... jo, valla, bukur është. Bukur? Qështu ma bëjk e edhe një farë, e ku pas shokë një farë rizo. Deputeta, a, jo, këtu së përbesojmë që deputeta, jo si Bosnjaka, si Bosnjaka... Pa një përqepa, jo, hitë si haushti. E, une e votoj, une abstinim jam. Abstinim? Që është dhvyrë, a? Pa. Albini me Hashimin, unë Albini a i Hashimi, abstenove se e meqve. A ta bim një të dëkës, ose kësi këto që i nikpil të dëkës? E, një mas që kalë në dhe ato, e më një lista, a kalë në dhe ato? Qëto që i nikpil të dëkës? Më se prek lë dëkës. Dhe lista, ka të olë, ma. Moj, fjale keqe, lista, dhe qysh, u bona nërvës për momentin. Pa, ka është të rritu. O, gëzaf shdut. O, përbes, a këshin e nërë oksigenin? Po tarë ku ka marrë ftesa, po kretë kam qërë dhe të fundit. Po, e kështu kur të këshyra? Hashimi kur ka qënë. Po, a? Se Hashimi ku ka qëllë e këshyrë? O, po zdiu, meni herë nesë mre ka qënë, a i ki po abre Hashimi që shka qënë, cool, a? A, cool, mes për gabën e sa dhe mi ju kapë, jo, a? A, Albinin a ki po? E ju. As nëse këna po. Apo dojnë protekcion, unë me shku me prosin. Jo, ma, Albini... A, nese nuk vinë, unë nuk votoj. Jo, jo, Albini... Kush? Bravo, meja! Jo, tashtë... A neve, Albini? O, të një më qaj? Valla, nese nuk... Ndo ka që së të një. Mimoza, e, Mimoza, nese ka dëgju, Mimoza me një herë thirë. U, Mimoza, ka marrë bunë në oksigen? Albini u konë në oksigen para 2009-shin. 2009 ose 2010, që kur u kona e në oksigen? Bravo, dhe. Që unë votoj për ti non-stop. Nëse e votin, as Albinit, as Hashimit, as... Një marë, cilit do këtë ma, Maxi, për që të në kryeministrave që i kemi pasna? Që për ti kujtoj, Hashimi, Isa ja mëmë herë o konë, Ramushi ja 7-8 herë. A, Ramushi ka qenë bashkë. Ma i mirë, ja? Ma e relaxed. Pse relaxed? Pse, adin, si deputet, për shembo, këto une, asë një herë nuk kemi caktu takim, edhe gjdo herë kër kemi qenë para zyres, ka pranu. Ma frajer, a? Ma frajer. Bravo, Ramosh. Pa, me caktu takim kemi shku. Pa, i shumë frajer ke, po si hini në kë? Jo, pa në kë, ku ka. E Albini? Albini është shumë ma strikt, adin. Veç respektu regullat edhe ligjit. Që jetë regullat që këtë benzini ta? Aja pa deputet e vetë të pi benzin në vantuit për rrug. Mose, a bon me folë për rrumën po li e pash benzini 3-4 në gjemi të ba. Kushtë nga me tjeta, Hashimi akon fra kryeministri? Mirë. Cili u ka përkra bas shumë të juve Bosnjakve? A di që u konë që u ka ja përkraje edhe për te i kushtetutës. A di pak ma simpatik shumë, ma shmeki. Hashimi. Po, që këtë dhejke? Më Hashimi ka caktu, do më thonë, prioritetet cili na kemi pas obligim me respektu, edhe masë e na kemi pas mundësi ajdin, edhe me plëcu, do më thonë, kushtet cili na kemi pas prej nivelli lokal. Do më thonë, prej komuniteti Bosnjak, për shembo, na kemi pas disa prioritetet në momenti kër Zotri Hashim ka qenë kryeministr, edhe vërtet kemi punu shumë fair. Isa? Për Abdullah Hoti ka qenë shumë but, shumë mirë, ajdin, kuptu e shumë... Abdullah Hoti, but, po bre, edhe unë e kërë këmë prej, ka shumër, ka që but... Politikisht... E Vjosa, e but... Psiniri... Vjosa është... Presidente ko ka arrova. E, Abdullah, po bre... Po... Pas 10 minuta ka bu piqa se i desë, denë që të arritë. Tesha u arë bugullë, shumë i but. O, ka strategje e vetë. A, slow down. Slow down. Ja, shumë i kulturu në përndryshë, Abdullaj. Po, për ka qenë shumë stabil, po... Se i mësu, në kësot, mi shajt Abdullajit, se i but, përshë, unë së qëmë masi partik të atadini, e i mësu mi shajt, e ne i kanë qëtë që pak masi, së gëzën mi shajt. Po, nasi... E Abdullaj shkret, nësë të kishim ja kujtu në Abdullaj, mërë frym, harrojke, harrojke me marë frym, shumë i urt.
Okej. Se këta shoki kom Ilbirin, Stritin, këta këti kom shok. Unë mendoj se krejt ata ka provu me jap ajdin ma shumë ti për vetës. Për mirë, për Kosovë. Për mirë, por edhe situata është qësho, është tash për shemë situata është shumë vështirë. Sa është tash vështirë situata dutë? Sepse na shumë shpet kemi nisë me ndryshu krejt ajdin, nuk mundësh. Nuk mundësh me ndryshu sistemin për 6 mujë. Ajdin, është shumë vështirë. Shë hanë ndryshu, do fërse në i hekën, do korupcionën, ka pa thujem. Burda, antarësi, do më thonë, zdig, ajdin, ata kanë pas e ku o problemi, ajdin, por shumë sende për një moment ajdin me ndryshu është teritori kur mundësh me bosh edhe shumë gabima. Që fillë benzinin, apo? Që e për benzin, po. Me benzin për majtë për shtit. Po, unë shumë jam sigur prej sot na e regulojmë këto me ditje edhe kretë. O vlan, dash barë. Ashtë koha për me ndryshu. Edhe na deputet me din shka mundemi me bo, shka jo, regulore. A ke lip me bo deputet, jaran po. Ku a parlamentin për shtit? Ku më interesan më ti mu ku jetan, ti kiri bu bot deputet, por ja qarën Prishtin që shdush. Ama, që të këto në ligjë për deputet? Na, për shembol, jemi të bo ligjë, që të dit na ligjë për deputet nuk kemi. Jo, pra, si një trajnu, jo mja për shqefin vetit. Jo, duhet. Sa pari me, a keni roke 1200 se pa bona nërvaz? Po, roka bazë. Tapim kaj kafe në Mostar, a rekund, keni a që mua bet, bësant, do që ba pa pjes ka vici aksiseve. 1200, a ka roken deputeti? Rogën, okej. E pëse du të me marë para 5 deputeti, 150 euro për seanca, sa është? Pa qyre, rogën 100 tash me thonë drejta. Drejten, drejta. Shumë jemi të folë shumë transparent. Për shembol, edhe një zëvens minister ka rogën e njëjtë, por ka vetura 24 orë. Për shembol, ta me krasu parlamentin me qeveri. Për shembol, 1100 euro ka edhe një zëvens minister, ka vetura 24 orë, ka asistente, ka shoferin vetë, a na nuk kemi, për shembol. Ministri, po që po, edhe zëvensin ka që to a? Po, edhe ministri bile shumë ajdin, edhe... 24 orë ka qëta ministra tonë, kjerën, stënë baja? Po, po, po. Qëmë qëtu, qëmë qëtja? Edhe vozici, po, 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 po. Edhe këshirë të... Po. Jo veç këto, minister ka kabinetin e vetë. Krejt ka në kjera? Po, për shembol që, ajde tash edhe në kuvend, një këshiltari i Glau Kjonuca ka roga njëjtë si një deputet. Më mendoj, se une di se shumë a janë të mere madhë për qytetari Kosovës të li janë të marrë ka 200-300 euro. Për tash nëse duhet me ndryshu, ajdin, jo veç për na. Edhe qeveria, edhe na në kuvend. Krejt, ma? Po, është sistemi, ajdin. Krejt, ma? Unë e di se është shumë, por hajde, nëse jemi krejtë se është shumë, se edhe unë se deputet po thoi po, qitë në tavolin unë e votoj. Kusht dënë më bo deputet? Ajo ti tash, se cili deputet, veç e veç ka vendosë unë e tërhekim, për shka e tërhekim, ti një viti i ki marë. Po, s'ka në bozo? Tërhekim veç për 2 mujë, nuk është fërë tash, na veç e veç 120 deputet, po edhe unë e vullnetarisht tërhek. Ta, për dënë më bo heroj tash, ha? Na kemi shumica në kuvend, ndryshor regulorën, na e votojmë. Po, vla. Edhe tash, ti me punu edhe me jetu një jeta deputetës me regulore. Pika. Do më thonë, etnin boshnjake, e donë edhe Kosovën. Do më thonë, je patriote. Po. Pse ti për do me të pagu patriotizmi? A të kuptan, ti mërë një rogë normale. Jo ty tash, krejt. Rogë a cili ti e mëritu me marë. Se përshkën ti deputet, i veshë do mizat vogla. Pse ti për do më bo deputet, e du në vendin tam. E donë vendin tam, ka 4.000 euro rogë. Po pra. Po 4.000 euro nuk kemi. 3.000 barakit. Jo. A e shuajti në gjepë, 1.200 euro. O roga bazë, komisiona shkajnë ato, ka i 150 të 200. Po, komisiona, na, do më thonë, ata cili janë të jetu në Prishtinë, ata janë të marrë veç për 10 euro, sepse janë afer. Me regulorën 10 euro. Për binzit? Dere i gjashtë, jo për meditje. Që ato që janë 200 euro, kush i merë 200 euro, shatë, në seancë, se do të mi marrë dhe 200. Se prezencë në seancë, nëse kemi ma shumë se 3 ose 4 seancë në mujë, na për prezencë në seancë kemi 2.000 euro, po. 2.000 euro. 2.000 euro të marakit, po. Du më konë sa një rogë normalë në Kosovë. Mirë, regullar. Mesatarë, po. Hajde me ndryshu. Më kujtu një lbire drejtër artistik në shota, ansambli komtarë.
shota. Po, kam disa. I kanë, deri vuni kanë pas rogat ka 300-400 euro, e nërë të shkreti do muzikanta, e në frizojt ata gota këta, pi frizojt, lepo gota është, që si tipi që i kara frizojt, dhe qanë, andhe, kretë barët i ka shku në benzin. Kur si keni, a i din ti, do më thonë një antari, një burdi, ca është të marë roga? Nuk e di, kam zëna fjerë. 3.000-4.000 euro. Sa? 3.000-4.000 euro për një takim në muj. Leti e veç, nuk kemi veç nabre. Bona! O, jaran e moj, duhet me logari? Kush jaran e moj? Kam zëna fjerë, hante, kam zëna fjerë. Ta rrisi bat yllin atë. Po, po, që shto është, to është vërtetë. 4.000 euro në 7 bordi ta? Po, bord AKP-s, për shembul, rruga shumë lartë ta kanë. Edhe përgjithsi, praktikisht kanë veç për një shtepia e AKP-s. A na jemi deputet, na nuk jemi asë vetur, për shembo, ka dalë në media se na kemi ushqim për një eurë gjusë. Na bre nuk kemi 3 muj uj, asë kafe në kovend. Unë shkoj du, ne uj nuk kemi për me pi, ajdin, sepse kemi, shka pedi kanë prish, sepse kanë shqit produkte e sërbave, edhe kanë prish kontrata po. Edhe na në fakt, unë qyre, nuk është, unë po du me thonë publikisht se unë e di se janë rruga e të mere mathajt. Por unë jam gati, këto është me regulore 2008-ës. Masa ne Baca Jakub kanë nënshkru edhe për meditja edhe na, në fakt, unë nuk kam qenë deputetja në momenti kura ta kanë vendosë për këto meditje. Për meditje, unë jashtë përshkirës. Po qitë e breti në letër, na e votojmë edhe na e me përfundojnë këto 3-4 ditëve që për këto jemi të full. Po pra. Po shka na jemi, nas jemi, qitë, nuk... O, veç ajdin me regullu këto. Edhe masa ne, edhe na me dalë me faqe bardë para qytetarve tash. Për mu, sot kam shku në përsheshi, kret, o, nafta, o, benzin, dëshka kanë folë. A po, a? Ka mundësi edhe antifriz, bjo thonë, vëj, abortizim. Po, shka me, vërtet, ajdin, une sot kam shkru, ajdin, në Facebookin tem, vërtet, une përdu prej glauku me dalë dhe me thonë vërteta. Asë një deputet, deputetit cili kanë rënë se janë të jetu në Prishtinë. A kanë rënë? Në i deputet? Cili deputet ka rënë? Pa, tash mos me... Jo, Emna. Do më thonë... Disa. Disa? Po. Po? Shka kanë rënë ata? Po, kanë rënë për shembol për se kanë veturën në nuk kanë. S'kanë veturë, s'kanë patenti që ka borë për veturë. Ha? Para me ndovre. Oj, du ti... Qëfar hajna jena na parlamenti? Jo, vërtet, për këto duhet me marë përgjësia edin personale. Glauku sot kam thonë, publikisht, Glauk dil fol për reguloren edhe prano se na duhet me ndryshur reguloren. Ti jetë për me hek, ha? Po, unë jam për me hek, por jo për me hek, edin për disa, për komplet, heke, bone roga fikse, se cili deputet ka roga fikse qaq, nese donë vla... Qitë në listë për votim, nëse jo e... Po pra ha, a i shruve, e martë e sotë kur përflasë, me dinë shikus që i shruve të martë, a i shruve letër, a? Jo, kam publiku në Facebookin, ta mendimin personal... E bjerë kjo në ka që du dhja letër, konga, në ka që du dhja letër, hajde në benzin. Ledzo. Ledzo. Vëpro. A përdi një lao kësha pa thë duda? Glau ku do të drësoj e kësa. Mos ma bo me hile, oj du dhe du dhije, oj du dhe du dhije, mos ma bo me hile, oj du dhe du dhije. Që tuk e tuk do Glauki, që tuk da uk, Glauki me gjatë deputet qërë. Jo, ma Glauki, jo, deputet. Ajde, ju me mu në kuvend. Shkani ma, se s'pa shkani me të mu në kuvend. 2.000 euro për barrin. Të mira. Posh nalt. Posh nalt. Ani dhe, për posh nalt paguhi ju. Për me shku posh të përpjek. E, që kja, të më thonë zavens ministrat se so kam heke, që kja kanë kjartë vetina. Jo, kanë kjerën zyrtarë. Na, në fakt, nuk jemi kjerin zyrtarë. E ku shkojnë ata me kjerin zyrtarë, që ta zavens ministrat e ministrat, ku shkojnë? Në teren. Po, a? Po, a zdi. Jo, jo, po shkaj vim kjerë ati. Jo, ta janë të punu punën e vetë. Cilën punë vetë? I kanë zonë, i kanë prish kjerat në përmalë zije do ministrave, ju ka prish kjerë rrugës, plap,
Jemi bohor. Po e di, por nëse duhet ajdin me barazu, vërtet na jemi persona cili jemi zgjedh prej anën e popullit ajdin, edhe vërtet na punojmë direkt për popull. Unë e folim për vetës ajdin, non-stop jam, vërtet jam shumë aktiv. Edhe në komision cili jam të udhëheq bashkë me antarët, edhe vërtet jemi të prek tema shumë ndihshme dhe jemi të punu shumë, kemi nisë me ndryshu situatën. Bravo. Edhe unë e vërtet nuk di që shme pranu, por unë e ndje shumë keq për krejto ati në shtesa cili kemi marë, por prapë se prapë unë nuk e ndje se... Ta shumë që të mërë e sonë të masit i lamë. A ti? Që të mërë e ta shtë hime, me të më të. Jo, vërtet, është që shtë për... unë jam shumë sigur që na tash jemi me popullit, edhe nëse popullit me ndonë se është shumë, edhe na jemi gati për me ndryshu. Unë personalisht duhet votoj nesër për me hi. Unë jam për rruga fikse... Që është i posë të ndërruar një shembol që duhet më dohë një deputë. Pra, nuk dojnë para që nuk i ndinë që jenë të vetat. Bravo, Dudë. Jo, edhe... Plus ti u thënë, prezident, për ditë, fa. Po, gjitha ditë. Okej. Gjitha ditë. Gjitha ditë. Okej. Ledhese, be parë të popullit. Këto unë jam... Ha? 7-8-0, vi që edhese. Që? Vi që edhese kërë. Shteti do të pagoj. Shteti pagun. Tja ki pa popullit shaka e këtu për lëllër veti. Albini, me shka për vjenë në punë? Albini. Me do gjipa dhiza, nuk e di. Po? Ja, s'pa mërë me, ja me bicik. Do ka që me delfin për vike. O, ne. Me përshka qalë, s'di shka për më s'ma hargju. Albini, një ma me gjipa shko në dhe Albini, ja? A thashin zdojmë gjipa? Unë ka pa disa herë, nësë jam sigur të gjdo djetë ashtë. Jo, këse din mi nëjë gjipat, bëse kam tirë si mjeshtër. E ka nëjë gjipi, ka thonë qëm një denjë punë me gjipë, se ju ndrejshë a shkoli ka të doli. A më zbova kimi thonë qëm një denjë që vëri, së mbasi ju ndrejshë a gjipin. Nuk i djetë. Abstinim. Mas miri, a i merë porat ku të abstinon? Në seansë, po, në qinë që a butë. Po të duhet me pranua. Më së pëtë mashtrojnë ty. Ti bushjejke, më së pëtë mashtrojnë. Për t'ja për 20 euro të thonë nuk ka fshin i zero. Për ti që është e Barceleta, Hasa me Husën. Që të të këmë gjithë një... Që shtë të këmë gjithë një mark shfalc. Thotë e shkyva. Me 3-0, 100 mark. Shtë të gjitha falc me 3-0, një mark shqin. Më së pëtë mashtrojnë edhe ty. Zbesoj. E ka gjithë Hasa një mark sh Tho t'i gjitha porat për i shkyvash, ka shkyve mërë, qito, qësh mërë shkyve, nimi mërë shkyve, jo, lofat, kjo është 100 mërë, po falc me 3-0, e shkyva. Jo, zbon. Jo, besu thuta. Dud, a jo, kej, dhe qëto? Na, këto mi ish? Shumë, shumë. Dud, për du me të vetë, ta shi për këthejem e në budalakit tonat shqiptareve edhe t'jujat. Boshjankve. Okej. Pra për thonë budalakit tona. As Kosova nuk kanë bo shumë me i zonë kriminellat që kanë vra, kanë dhënu, kanë kalë, si në Kosovë edhe në Bosne. Edhe ju i kini të lodhë, u dhesan, si Bosne, atje për voli. Po shumë, unë përdu me nda me juve një moment prej cili unë kam përjetu para një vite. Ka qenë një gruaja në Komision për Drejtave Njeriut edhe ka përjetu dhuna seksuale në koha e luftës. Këtu? Këtu në Kosovë. Edhe ka ditë kusho personi, edhe ka ditë ku jetoj personi. E ka gjoftë dhunusin, a? Po. Sepse ka dhunun disa herë, edhe ata ka ditë. Edhe ka, para një vite, ka qenë në komision të unë, edhe ka thonë, është policë në shteti Kosovës, aktiv. Dhunusi, edhe jetoj në Graçanicë. Polici. Polici. Edhe është vërtet një moment me shumë emocion, edhe për mua, edhe nuk kam besu se kam thonë a e ti sigurt, ka thonë po, kam për cjell disa herë, edhe e di shpijën, edhe di grujen edhe fmit. A ti? Vetë ka për cjell, po. Pa. Edhe unë kam thonë a mund të shkaptas me folë për këto, sepse unë nuk kam drejt me përzia, edhe kam thonë na e thirim tash minister për punë të branshme, edhe folim haptas me minister, me marrë du hapa konkrete nëse është dhunus, edhe nëse është aktiv në policie e Kosovës, është në momenti shumë të me, për mu, kur nuk mu me pranu këto. Edhe ka thonë po, edhe ka shku shpi, edhe na kemi bu marveshe pas 3 dit me taku, edhe me shku bashkë këte minister. Edhe pas 3 dit nuk a lajmë rumo. Aja grujas, nuk u lejmë rumë, pëse? A, njëhtë i atë grunë? Dyherë kam taku.
në kuvent. Jo, s'për të lypja se eme se si më tranu, po dhe kisë folë. Jo, jo, e me emer, une nuk jo dalim, po okay, me për të të... Jo, sigurisht që jo. Po, a e një ti, e ki taku. Një po, unë kam taku, edhe kam, pas, edhe kam pas numere telefonit ku të ka thirë unë me ndalë me marë prej sheshi, a din, sepse nuk okay, ka ditë kushë. Edhe kam pas një numër në telefon, edhe kam provu me thirë në këtë numër, edhe tri ditë kam thirë, në dita e tretë ka hapë edhe ka thonë deputete nuk jam gati për me folë. Edhe unë kam respektu, do më thonë, por para me ndo... Ani, që një deputet... Para me ndo, tash unë nuk mundëm me bu sen, unë e di se këto është vërteta, gruja është gjallë, po. Por nëse këto është vërteta, vërtet është keqa. E, mi aftën mi ditë një deputet i parlamentet Kosovës, në këtë rast ti, mi ditë. Shka? A nuk... Nuk ju takon juve ma prasta si deputete. Duk marrë dëshmitarja, a? Jo, nuk mund të me folë, sepse... Jo, adin, as emna, as kujë, unë alës dveta... U qëra, unë kam bëfetu me ministrë për këtë rast, edhe kam thonë ministrë, nëse mund është me gjej, do më thonë është për komuniteti sërpe, edhe jatoj, sa kam ditë në Graçanit... I ki kalzu? Po, kam kalzu. Nuk kam pas mundësi me nduru... Bravo, a ja dike kjo emni nga ti i dhënusit policit? Po, po, emër edhe foto ka pas... Aha, edhe krejt ka pas. Edhe shkaboni Ministria Punëve jo? E, masa ne nuk e di, sepse unë nuk kam u shku të minister me emër, be emër, veç kam thonë këqyre në sistemin cili ju keni, ato me thonë policë punësuar, nëse mundësh me gjej, bile 5 persona fol me ata, edhe nëse keni informata, është vërtet keqe ajdin për neve. Para me ndo ti qysh duket një shteti Kosovës për këtë policë, për këtë dënues. Po, do më thonë, ka dënu, edhe është të jetu këtu, edhe është të marrë rogën prejnë... Edhe kumë ditë shka bënë halë? Valla, unë me ditë kush është, unë e personalisht shkoj. Vërtet. Edhe në fakt kemi bo shumë pak për këto viktima. Po. Shumë pak. Kemi formu një komision, ata mund me shku atje me marrë si rruga, sepse janë viktima. Por kemi një komision atje, komision është shumë strikt, zonja Tifete Ahjaga ka dalë me një numër 20.000 gratë, edhe burat cili janë dënu, po. Por na tash kemi 1.645 lajmëron. Edhe tash prap kemi dalë këtë, sepse unë një ditë kam shkru për këto në Facebook-ën tëm, edhe kam pas shumë komenta ofenduese për anën e sërbeve, sepse ka thonë, okej, deputetje, sa ditë para me ndo ti matematikën, sa ditë kemi qenë prezent në Kosovë, sa ditë kemi pas lufta në Kosovë. O, 100 vjetë. Okej. Okay. Do më thonë 45-6 ditë, që shtu kanë thonë ata. Matematika e shteti Sërbis, 48 ditë, 20.000 gra. Edhe ka thonë, a kemi luftu, ose kemi bo... Po. Keqë. Me luftu, s'ka luftu... Jemi, këto është pjesa, kur na nuk jemi shumë serios, edhe kur vi dita na me ullë në tavolina, e din përbalë, do më thonë, Prishtina edhe Beograd, me ullë duhet me përgadit vetën shumë ma shumë, sepse na jemi viktima. Na jemi viktima, komplet Kosovë është viktim. Jo veç ata. Ata, për ata, s'kam shka me thonë, do më thonë, ata meriton... Nuk di. Duhet shumë me mendu, shumë, duhet me bo shumë hapa konkrete në këtë rrugë. Ashtë dhimshme. Për mu, gjithmonë me emocion, shumë me emocion. Jëmë do fjallë që mund të pithon një në televizion, jëmë ka foli për pjesën për këta politikonat tona, a nëjtë më shoka thot qika. Nuk, shkojnë të pa përgatitel, shkojnë barazohen me ta në për... dhe për Brusella, dhe për Vjena, këto qyqet tona. E jo. Ata nuk meriton, e par duhet me pranu se kam bo, do më thonë, kam bo viktima. Kan, adin, ata ka luftu, adin me armë. Nuk mundësh, deri Serbia nuk është gati me pranu se ka bo këtu puna shumë me keqe, na nuk duhet me ullë në tavolin me ata me folë. Edhe me persona është dukur, me persona është dukur se nësë kemi bu, nuk di. Njemi të provu. A ka dhe bëshnjak të është dukur në Kosovë? 11. Gjatë luftës? Po. Pa. Na, në fakt, ata nuk kanë bu, ajdin... Po, ata kanë përdur. Ata nuk kanë zjeta, ata kokain, ajdin, në një piesë, ata kanë pastru, ajdin. Po, pra. Edhe...
Edhe kanë bo taktika seleksionimi prej natë për me në që dzerë të lëshe. Edhe ma vonë sa, ta që shtu i kanë nuk, krejt artefaktit i kanë vjedhë, krejt dosit, ata tu i bombardu. Amerika e NATO, ata tu vjedhë halo poshtë, se që ashtu e kanë që pëthu gjokin. Po, ata kanë në DNA që shtu edhe, së mundën me pranë nukë. Ani theshin për para, për me qëllim për me relaksu, veç pak, theshin për Novi Sad, Novi Sad, qyteti, Novi Sad. I bike. A përde shtetë të bashku, a dhe, nove, përde shka i bjerë SAD? United States, po. Po dhe, SAD, po, a që ato ajo bombardoj Amerika, ajo bo një pashamër. Qyre, ata nuk e pranon se kanë bërë gjenocid në Srebrenicë, në një ditë 8.000 të viktima, të që shajdi, nuk në e dhe na, nuk mundemi me pritë, të unë në faktë si jam të pritë. Me se pritë, sa i mu paskon që do mi pranua e dhe se kishë bu, pa e dhe ka bu dhe se pranon. Kuj kini ju politikan tash pedali me në Bosna atje, kuj kini që Srebrenicën veç do gratë shkrejt të gjinoj Zotit, isha që mledhen e kajnë atjen në përbosnë, kërkush s'fol heqë përbosnë. Shure, deri është gjallë do diku atje politikisht Bosna sens mundë me bo konkrete. Dhe më thonë, ata kanë drejtët e veta, ata kanë tri vota, nëse një vot është kundër sen nuk mundën me marë. Ti para mendojnë veç një aktivitet kam pas ata me hapë zyra ndërlides mes Kosovo edhe Bosnës, veç për shkakudetimit, kur gjë tjetër. Jo me pranu Kosovën si shteti pavarur. Për shembol edhe Greqia nuk ka pranu Kosovën si shteti pavarur. Po, zurën dhe lirës. Shumë ma lehtë taj din mundësh me për letra, birokracie dhe kretë tjera. E me pjesën Bosnjake të Bosnë e Arzëkuvines, a ke kontaktu politikisht të e një taku edhe a kanë thonë që e këshim njohë Kosovën na më konë mundësit kësë lejon kjo pjesa? Jo veç politikan, unë jam shumë sigur se asë një Bosnjak, se cili Bosnjak në Bosna në zemër ka pranu shteti Kosovës pavarur. Po mërë di, po përfulli tash politika, e di mërë Bosnjën po njerës dhe... Bosh, edhe ata janë shumë krenarë në hapa cili na kemi bua, edin, sepse na jemi, do më thonë, në karshi Sërbisë shumë ma stabil, sepse ata kanë qenë, edin, Dejtoni edhe koha pas luftës, kretë nuk ka qenë. Qatë stabila, edhin, na kemi marrë doha, pa edhin shumë ma konkrete, edhe tash qysh kam pas e zotri Albin Kurti ka marrë, edhin, disa hapa konkrete për shtembol në Shtrëpce, edhe tash në Mitrovic, ka vendos, edhin, me nalë kriminalitetin cili ata edhe sot janë të bukto. Në që si se në këtë poplë, duhet përni mu dhe partit tjera, këtë ka që si aksionë që si se dhe. Qyre, duhet me kuptu, unë nuk kam sen kunder sërbave cili pëdon me jetu në Kosovë. Edhe që s'ka bu krime? Dhe që s'ka bo. Cili janë pastër. Hajde, jeto, Kosovë është shteti multietnik. Ti duhet veç me pranu Kosovën si shtetin pavarur, si shtetin në cili tu jetu, me respektu ligjen, kushtetutën, hajde. Qashtu që, i jënë të drejtat e... Po, normal. Që shpethoni jo, pakica jo. Që shpethoni... Komunitet. Komunitet. Drejta për komunitetet. Jënë të drejtat që... Normal. Po vakin botë për pushti, ha? Edhe janë shumë, ajdin... e mathë, drejta një... Qështë e respektoj, unë kam e respektoj, unë që unë jem shumicit këtë to, këtë to. Normal, pranohë Kosovën, nuk i këtu Kosovën me të hia bre, ta duhet me ditë, na jemi Kosovë. Kosovë e me të hia... Ato prala, ba, ka gjithë kanë përsi sa. Jo, nuk është prala, ta janë tu, e caj din në rrugë, ma, Kosovë është pjese e Sërbis, unë e respektoj këto, por nëse ti donë me jetu këtu, ti nuk mundësh, ti mundësh me pas mendimin, por kur nuk mundësh me vëpruqësht? Ata rrimën s'pi pagushin. Dhe tash nuk kanë një obligim për me pagushin. Për herë që kusë të ndroa që e ushtë trajtu rrimën 100%, a? 100%. Nëse i keni pagu 50 euro, 100 keni me pagu mujnë qeter. Po, nëse kalonë... A veri... Në veri 4... Nuk të paguin rrimën heq, rrimën tonë, heq, heq, asicent se jopit. E dhe këto është diskriminimi... Para më nëni shka bojnë qeveria jonë. Jo, vi që për ama ta që është herë kënë të isët. U, sa herë kemi pagu në arrumë për ata. Na paguim rrimin e qëtërin që na kanë vra, na kanë dhënu, dhe qytetit deputetve që s'kanë fuqi, edhe qeveris, që s'kanë fuqi mja unal, ato në rrimin, na jo japim edhe ka 2-3 euro në mujt, jo japim edhe kere, edhe shofera, edhe këshiltar, edhe kajtë. Që kush në odheqë? Dje kemi pas një takim me inspektori punës. Qyre, tash për mu ka qenë befasushëm, kemi pas drejtori i inspektoriatit këtu. Edhe unë kam pysë sa, do më thonë, sa inspektora janë në nivelli Kosovës 36, por tash deputete na kemi vendos për me largu prej punë 8. Pse? Sepse janë komuniteti sërb edhe nuk vinë në punë ma shumë se 2 vite. Edhe janë të marroga, edhe ka thonë, sepse ata kanë deklaru se nuk e ndje sigurt. Nuk dhine sigurt, a? Bravo, a? E këta qyqet tona, kësha thojnë,
Tash kanë marrë vendim. Nëse s'duhet. Po tash kanë marrë vendim para pas 2 vite me largu prej punës. Vërtet ai din ka padrejtësi. Shumë, 49%. Edhe ata janë bre shumë janë diskriminuar pozitivisht. Kush? Komuniteti sërb në Kosovë. Po, i kanë lasdru këta. I ka thu i kanë diskriminu pozitivisht. Pozitivisht. Kanë njëtë drejta, i kanë prita, i lusin me bo koalicion. Pse se të janë sërb. Para mendo, ti unë kam përfundu shkollën në Novi Sad, dhe nuk mund me nostrifiku diplomen, edhe nuk mund me punu në sistemi, do më thonë, në Kosovë, sepse nuk kam nostrifikimi e diplomës. Se? Edhe tash një Marica, cili ka përfundu shkollën e njëjtë si unë në Novi Sad, po? Oshtë të punu në Shtrëpce, po? Ose në Leposavić, po? Edhe oshtë të marrë roga. Njëjtën shkolla? Njëjtën shkolla, njëjtën diplomë, njëjtën kre. Ti jo, ajo poa. Po? Qush? A i përkaldu për shabal ambasadorit anglez, ambasadorit amerikan. Shumë, një miherë. Kura ta janë, ata janë shumë protekcion, ka shumë janë, adin shumë janë në nivelli më i lartë se na. Edhe unë gjithmonë kanë thonë, na nuk jemi diskriminuar për anën e shqiptarve në Kosovë, jemi diskriminuar për anën e sërbave. Se cili konkurs për punë, nëse është caktuar duhet me plotësu me komunitetin në Kosovë, gjithmonë janë ata, jo na. Hajde ju, hajde Bosnjak, hajde Rom, hajde Ashkali Egyptian, janë, vërtet janë të jetu një jeta shumë vështira, po, hajde. Po. Hajde ata, pse veç ata, hajde na jemi komunitet. Vërtet ka pa drejtësi. Edhe unë shpresoj se na do ndryshojmë këto për... E, kush i ka fojët për qëto pa drejtësi? Na vetë. Na, kush i dhe na? Parlamenti sistemi. Kosovës, sistemi. Sistemi, po, qeveria, kuvend. A ti njënë që to fjellë edhe shumica parlamenti që në shqiptarë, a ti ka njënë e marve shqipe. A di ka një dutë dhe shabat të? Po, a ka din se unë kam drejt. Po dhe dutë sa janë. Por nëse politikisht nuk përshtatet në momenti kur duhet me votu ose me ndryshu, haj le, tash ma vonë, haj, ma vonë regullu. Sojnë, a tutë, la, a Kosova, ishë ku tash e një Kosova në NATO, shumë shpejt. Po, a... Drejt, për drejt e NATO, po. E par liberalizimi e vizave. Shfës, na vynë asë liberalizim në NATO klap. Pse e qaqë negativ. Se negativ, NATO, do alimunit i presim, si sot një veshëm, klap, duda, edhe dudi. A u knaqet për që të farë zoja që e këtë që në tajo? A përshë që farë misionja? Më së të arroj, ti shte edhe 5 herë për biznesim, do këtë i lunë kërë invest. Jo, me piko me... O, du të më pagu? Paguj, që shë keni atë fjellë, paguj, këta dashnija ma qatë. Ajta me regulloj me regullorin e këthejmë, këse këto ajtë. Sajnë, bërë humanitarë, dhe ti se këta ta dojmë ja për humanizëm. Falë du të zane që si e këto, po unë s'lion dhe si ke, si s'ke. Jo, lirishti. A një kanini matribe si shqiptarët. Bravo që për folë. Pëmdofet, asni deputete shtu që kina pas, nuk ka folë kreç ka o. O, qështu është? Arë të ka i këthejmë. Qëtër shka tha, ju kanë zë krejt, ju qiti shka së pëbojnë, i dhullë shka ku ke bra, pa. A dërë mja që dhudes një foto? A jere hatë, a je okej? Okay? Super jam. A përdu? Do emision mund me qenë musafir, da, shumë jam. A dhe la, për valoj. Dhudë më falë, më të rësën shia jote se e keni falë një pa, maj bukri moshkëll në qitë oksigen, kush për do këtë? Unë mendoj se kemi tu një prizrenit, na i prizrenit, jemi gjithmonë. Jo, maj bukri mashkëll, jo maj bukri elefant. Hajde të utë për Duden, unë duar të rëkitje i pari. Dud, i qesim një foto ose dy. Mosafir, ti dush me komentu, shka do që sheshe synit. Ue. Jo, kjo është përmi qitë në parlament, kjo foto mi votu, së sa së përshar. Okej, Dud. Hajde, shka shenë Duda? Duhet me ndryshu këpucat, fajtë. Me ndryshu këpucat? Jo, në fakt, është për martesa e hershme, edhe unë jam, kam martu shumë herët, 16, 17. Sa vje që e martu? Pa letër nëftim. Po që atëherë kënë me hi paleje? Jo, në fakt, prapë është përshkak në kemi jetu në Vojvodin. Dhe babi, unë kam qenë ajdin shumë autentike atje, me ndukje.
edhe babi ka mendu se nuk është shëndetshme për mu me jetu atje. Edhe tradita ka qenë të na bushnjaka e din me martu herët. Dhe ka mendu se nuk është mira, ajdin, sepse atje kemi jetu ajdin në Novi Sad, dhe normal nuk kam pas shumë njerëz bushnjakve, ose krejt kanë qenë ma shumë sërbe. Edhe babi në një moment ka vendosë se është ma mirë për mu, edhe për familja me jetu në Kosovë. Okay. Edhe këto ka vendosë unë e di se përshka këmi ajdin, sepse ka njësë ajdin koshia me thona, ki vajze e bukur, ajdin ke, edhe babi në një moment ka vendosë, edhe për 3 ditë na kemi shku me jetu në Prizren. Edhe mas 6 mujë unë ka martu. Këto? Teza ka ndihmu po. A o mira ke që martu herë? Ta di për veti. Unë në fajë. Pak i vonua. Jo, që o mirë herët, bëj diska ude. Po kile, tërë njoftim. Po ta që e martu, kanë bo thmi, për jetojnë prapë vetëm së kur ude. Dhe që me kanë mjallo do kredit atë vive. Jo, në fakt, Ajdin, unë mendoj se unë asë psikikisht, asë fizikisht nuk kam qenë gati për martesa. Për normal, Ana e pozitive në moment kur prinderit ka vendosë Ajdin, ka qenë ma shumë se ana negative, sepse ata vërtet kanë jetu në Sërbi, edhe ata ka mendu edhe unë respektoj këto, kur nuk kam thonë se prinderit kanë vendosë dishka keqe për mua, ata kanë pas brenga edin, edhe në fakt unë kanë qenë lucky girl, burin kam shumë mirë, por tash kemi pas një projekt, këtë autobusi edin, edhe krejto femra edin, për me motivu vajzën e ri, mos me marturi. Edhe ata kanë vendosë unë me qenë, ajdin, kryesusi e projektit. Edhe unë kanë thonë, a jeni sigur, sepse unë ju kam bashkë shembol. Ma dhe. Ju kam bashkë shembol. E fëmija i parë jote, është qika djallë? Djallë. Qika e blinë? Berin. Berin? Po. Do më thonë, ti me Berinin i një le për i heri. 17 vite, ata, dhe fëmit, ajdin, nuk kam pranu mu si nona, ma shumë si shoqe, ajdin. Edhe Berinin kam lind në Novi Sad, sepse, ajdin, pak edhe lufta ka qenë këtu situata pak ma e keqën, ka qenë shumë eri, edhe kam shku në Novi Sad, me lind gjallin, ajdin. Edhe në spital, valla, unë kam qenë edhe një vajzë rume. Edhe doktori, ajdin, ka jenë në dhome dhe ka thonë, ha? Edhe ka qëqyrë, para me ndot i 17 vite, edhe ka bëzë, a e dini ju kush është babi? Anasi Kosovar tipike, a e dini, unë kam shku, kur kam shku me linda, a e dini, vjera, vjeri, nona, teza, kret, kam prit para spitalit, a e dini, poshtë, kret. Cili pi bëni pari? Kushe marë mu shdilokën, a e dini. Edhe unë kam thonë, doktor Qure, të lutë në atje para spitalit, kush është familje e bebës. Ata veç kanë prita, i të unë me një. Ate kur për bëhet gogur. Gogur. Po, vërtet, për normal se nuk është lehtë, nuk është lehtë. Unë mendoj se ma vështirë ka qenë për familje e burit, sepse ata kanë marrë një thmimi rritë. Po, unë me vjera edhe vjerin, kur nuk kam pas ajdin kontakt si vjera e vjerin, sepse unë kam rritë me ata, praktikisht. Kam mesu shumë pre ata ajdin. Edhe kur je 16-17, asë një send nuk është vështir ajdin. Hajde shku, hajde mere, hajde kretosht, hajde ajdin. Unë kam luj me barbika edhe kam shku ajdin sinusa. Edhe na, ajdin, unë kam jetu një jetë shumë me tradit ajdin, me këto tabak ajdin në... Edhe, po, mos me këthu shpinën, a e din musafire, që është qështu kam shku mrapa, edhe krejtë kam qërë më të lakë. Që e të nana prizren qështu, a? A, qështu? Pa, dhe Gjemili, thonë, Gjemili ka trasë atë, ka najtë me ta pas. Ska pas një se bat bukër në prizren se Gjemili, thoi. Qo është ajo? Edhe vjera, a e din me... Ha, këto veç me vërtetu se unë jam... Në kuzhin bëshnjakve. Shke ka folë, ma, e? Pa, hape. Gjemila, për që është të me bu ma betë me dutën? Ata qelim. Lirisht. Ata kemi degustator. Veqë duhet me thonë se është të shumë mirë. Vetë kam bo. A duhet me thonë, na duhet me të përvuj herë. E përvoj një herë. Shbisht të shë shka o.
A, mish me speca. Ha? I thojmë na. Po. Qështë e thuni jo? Po, si, si sarma. A që kjo dolma jo, la? Sarma. Dolma, sarma. Që me fjangëve, e këpa se një është së fasjën ta. Hajt me qenë pak ma e bukur. Ma e bosh, apë vjelo, Gjemila, për do një spec? Hajde, pa bajt bosh. Hajde, rështë. Hajde, pa bajt bosh. Po, më falj. E, nëse jeni mirë pas gjusore, unë kam po puna e mirë. Nëse jeni mirë... Gjusore... Gjusore, kështë 3 minuta, gjusore. E, ku kështë të kalëzë? Mos të thirë një mas gjusore. Jo, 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 jo. Që valë bush, Lësh? Jo, jo, maj, ma shfarë. Lësh, a hongët edhe në klana, ju pash pas të hongë në restoran klana. A, për Lësh, gojnë, a, obol? Gjusë, përqimës. Po puna që... Që ta? Që, Lësh? Me përruna me lukë, kiqef? Qështë dush? Me përruna marë... Që është? Hajde. A, atës të të halar bini! Kujdes, kujdes me komente. Shuj. Dire. A është okej? Qështë okej? Oj mirë, valë bon, digitron, valë bon! Ashtë okej? Përma, djekës, pa djekës? Jam mirë. Taman, taman që është duhet. O djekës, jam mirë. Kjo dalë për durve të dudës. Ha. Shka të kalon ka durë të dudës? Nuk mu me qenë kështë. Thojnë të moqë, bitë. Ku valë boni, honë kërme shta. Kënë guci, marë. Gjalla du, du nami hongër, për besë. Valla, provo, provo. Urna? A kishë kru shta dhe si shpenzime në parlament atë më... Këto falat shkon. A po, a? Ljosh, o pa por, e? Durt ljumë shirë durt. Falimdirit. Jo, që ta për ti buk, a ki pru buk, shmis, buk. Jo, dzis... Fishop nërma pak të. A ka foto për dudën mo? I du që në knjo që sënë të ha. A. A, bravo për të utë. Shka ma u ka bua e mesh për të utë. Një, për mu një shembol, do më thënë unë vërtet, nëse buj me qenë 20% si këtë gruja unë, në jetë unë jam shumë kënaq me vitë. Do më thënë është vërtet një shembol nuk di, për gjithë femra shqiptare dhe bosnjakëve, shembull për mu, vërtet, edhe gruaja ka thonë, nëse nuk mundesh me ushqyu 100 persona ushqyove që një, është mjaftueshëm, do më thonë, vërtet është diçka, për mu është me respektin full. Për nëna Tereza, respektin full. Dut, shqiptarë të ashe gjithasht, kajtë që të troje, tona e kanë dhonë botës, nënë Terezen, ata e kanë dhonë botës, Rankovicin e Miloševicin e ca... Paramendo. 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 A din mjë spjegu ju politikat, në vishë mi thonë botës civilizuar, përëndimur, Amerikanë. Që shë e këna dhonë na botës, që shë e kanë dhonë këta? Unë në fakt, unë kam, është të vërtetë, do më thonë, lufta në ex-ju, kush ka bo? Kush ka i në, për shembull, në Bosna? A kemi shku na në Bosna? Jo. A ta. Kush ka shku në Kosovë? Ata. A kemi shkunan atje, ose ata këtu. Në më thonë, është shumë kjartë bre, veç duhet me pranu vërtetën. Dutë, mësu dorëzot, jemi mësu nalë, edhe na si, nëse të vyjmë, nësi emision, në këtë kalëzëm shka pëbënë, të aty në atje thojmë, se du të buk fil popli, që sot të përshemull ti, se ti jemë sumë, njerëzit më thonë për ty sa buk, kër sa buk, a ki po në parlamen, këtë shë një pas ka vesh kësi, qëfar një veli, atë pengoj, këtë që ka kur falëshin? Që në fillim po, masa ne kam kuptu se unë nuk mundë me luftu kunder, ajdin, persona cili janë të japë këto, edhe masa ne, ajdin, unë kam vazhdu me veshin cili unë e ndjej mirë, edhe kam shku, edhe kur kam pas e janë të bo foto, unë me njëherë kam bo, e, që e një... Knaqo! Smile! Po, jo, është një percepcion, ajdin, edhe unë mendoj se pse mos me qenë një gruja moderne, politikale. Pse jo, lajma me s'farë se to heshvish, mu do këshin shumë primitiv të shkretit, se ta së bështi ba folë gjithë shka.
Po unë jam shumë krenar se unë nuk kam ndryshu vetën, Adin. Bravo, ti ke dajnë. Po. Ata kanë ndryshu, se shpesh po, me bëtë cilë. Adin, unë në një moment kam vendosë me punu, Adin, edhe me bo marketingu e punës, ma shumë se, Adin, kur je veshësh bukur, edhe bojsh marketingu, edhe unë kam bo një mix, edhe unë jam shumë unë kënaqur, dhe më tha. Unë jam qëre, unë jam një prej deputetve, komunitetve, cilë është ma, dhe më thënë, ma e komentuar. Unë jam ma e komentuar se ma shumë 90% e deputetve në kovend. Se? Adin, sepse jam të punu. Normal. Jam të punu. Edhe kam bo edhe gabim. Edhe kam bo edhe shumë puna e mirë. Unë e pranoj, kush punon edhe bon edhe gabim. Por kam punu gjithmonë. Edhe nuk kam nalë, Ajdin. Edhe në fakt, kam folë për politika e Kosovës. Oh. A në Kosovë ka, Ajdin, në Kosovë, kur je deputeti i një komunitet, ki drejt me folë veç për komuniteti Bushnjak. Jo, unë kam shku një hap, Ajdin, për para edhe kam thonë, jo, Kosovë është, bre, Kosovë është shteti e Bosnjakëve, edhe unë jam Bosnjak, edhe unë e folim për Kosovën. Oh, edhe kam hap temën cili nuk janë lidhur veç me Bosnjakëve. Tema cili është lidhur me Kosovën, Ajdin, bashkë si shteti Kosovën, prej niveli qëndror. Oh. Edhe unë mendoj se këtu unë kam bo një dalim mes deputetve e pakicës, okay, me deputetve, Ajdin, cili janë të përfasu shqiptarve në Kosovë. Unë e nuk e japë Kosovën bre asni, as juve shqiptarve bre, na jemi bashkë këtu, edhe Kosovë është, Ajdin, na jemi pronarin, a jemi? Po. Oh. Edhe na jemi pjesë, na si Bosnjak kemi qenë, do më thonë këtu, na jemi autohton, kemi qenë edhe para luftës, kemi luftu bashkë, edhe pas luftës. A ka bone Bosnjak domën në Kosovë? E jo. Ne e se ki dëgju për një Bosnjak cili ka bo jo, da. A? Jo, kur. Bravo. Kur. Gjithmonë kemi qenë konstruktiv, gjithmonë kemi qenë Ajdin bashkë me, Ajdin bashkë edhe kur kemi, Ajdin edhe kur kemi festu, edhe kur kemi hub, diçka bashkë kemi qenë. Gjithmonë. O, Valboni gjallë. Edhe nëse vërtet, Ajdin, unë folim për këto me domethënë me fakta, Ajdin, po, me histori, me kret. Po, në Kosovë si tokë, si vend, joti si shtetase, si normal. Po. Në fakt, Ajdin, çka unë mendoj? Ju shqiptar kur jeni tu fol për shtetin, Ajdin, ju keni shumë afër zemrë Shqipëri. Ajdin, a Shqipëria, Ajdin, ja, kontor me lidh me Shqipëria, Shqipëria. Po. Kur je tu fol me serbat, komuniteti sërb, ata gjithmonë, a, na, Beogradin, kemi kri. Kur jetu fol me komuniteti turk, o, taj Erdogan, Turqia, kret, veç na more kemi veç, veç na jemi Kosovë. Veç... Na jemi Kosovare pasër. As, pasër, po, pasër. E, Bosna, ka shumë problem. Hajtë qimtor të Shqipni, hajtë të atje, lena një dhe shtu. Alia i Izet Begovic, a këtë ashtë? A, po, Alia është. Por patriotu e polej. Shumë. Shumë unë mendoj se na, Ajdin, për emur bushnjakve, dhe do më thonë, si emur Bosnjak, ka meritu shumë. Do më thonë, Ajdin, bot ka dëgju për neve për shka ke zëtëria Lazet Begoj, që rahmetli. Po. Vërteta. Vërtet, une... Qfar qëndrimi, edhe dejton që shku unë atë edhe shumë inteligent, Ajdin. Qyre, nuk ka qenë leht me jetu mes ata atje. Po, po, Adi. Vërtet, vërtet. Sa viktimat në Sarajevo, kur gjyshin këta me shumë. Me Mina Helsa, në qytet, sa viktima bosnjaka. Jo, leje këti to, Ajdin, veç me... Ajdin, kur je në gjendje me vra një civil, një gruja shtatë zanë, Ajdin. Unë treg me kanë gjujtë, në pazar, po, të blenë, po, Sarajevë, po, njërështë. Po, e di. Po, vishë prej Tuzlës i shkune, i morën disa komandantë serbat që kanë bo krime, disa i kanë zonë. Ata kanë qenë në ndikimi e adin drogave, shka kanë bo... Kush, këto, jelë pa drogë bojnë qashtu? Po, një njerës normal zbesoj se mund është me vra bebe 6 mujshë, ose... Nuk po du me pranu se një person mund me bo këto. Vërtet është për mu është... Nuk di. Qyre, ata do të pagoj një ditë. Nese ju prej neve, prej Zotit, unë besoj në këta. Me shti se kime anën më unale, më udërzu, më vazhdu me njekë që të i kërku të drejtat, me njekë kriminal të luftës. Kur? A, në, të ojë shipet tona, mësë të tja të. Jo, bashke bojmë. Po dhe? Bashke bojmë, se vetë nuk mund është me bo. Duhet me pas timi cili është fuqishëm, Ajdin, me zemër me punu. Me diçka po donë. Pak Bosnjak jenë vërë në luftë, raport me sa shqiptari u vërë sa u djegë në Kosovë, kjo maktive se ju, oj, qyqe, kamera, mu qëtëm. Jo thëmë deputet vetonë, qyqe, parët e benzinit mërni. Duda Valje.
Blendi. Edhe stafi u gëzuan, tham femën pozitive dhe thash, kanë këthe i thash Duden e Baljes. Që i bje Duda Balje. Që shto po e bla. A i kira pishpone që i arë thonte? Pishpan dhja. Ma i hiqic. Që që i ka meqme. Hiqic. Që i ka meqme. Ani Mimoza tham i 50 herët dash me ta pru Duden. Zdi pëse ja dhasht i paske pas që e vetë ma. Mimoza. Për benzin. Javën është, barda petë mësë përla bje nëj pite, nëj qeba për e samë. Baklava, bërë. Baklava, për do. Për ndryshë përbëj pajgore për Mimozën, se Mimoza tha shumë është e mirë. Po, është, është një kolege shumë e po. Edhe po. Edhe bëllë mirë boni Mimoza që dulen për dëkë. Bëllë mirë. Ka drejtë. Dutë nëjë mjafru fumit, nëse kine i përësti, fëllëshka dush, që se dhe i pesë, që aty se kjerën e ki dhest. Po, a bon emisione dhe një urë, unë e këtoshme. Benzin, kjerë i dhest, që bëja, po për jonë i doshme. Më e mirë i ki përgatit vitë. Po, po, këtë pesë që një këmë botu, për më së pëtë lonë më shku. Pesha dhe një libër që ato dhe në fund kemi në ambjullë emisione me shkata do loj që ka shpirë të ty me folë. Jo, unë veç po du me faleminderu juve, vërtet ka qenë kënaqësi për mu, faleminderit edhe ti. Vërtet kemi prek disa tema rëndësishëm edhe për mu, Aydin, është praktikisht për jetën teme, unë e jetoj, krejt që ka kemi folë sot. A po, a? Po. Këtë sinqert ki fola? Shumë, shumë. Se së pëmë thunë, e kam i farë energjie, brojnë që i apë në safeve, dhe që është një e në ratë në mua, që ashtot? Po. Edhe falimderit a edhe njëherë shumë. Librin pisha dhëtë që kjo... How to swim with sharks. Kuko... Qysh me notu me... Qysh... Qar titulli... Qysh me... Qysh ke? Dhe zomë në lërësht? Okej. Qysh me notu me përshkaqena? Në najtë mes përshkaqenve. Kushen përshkaqenat që tu? Oke, shkaflet libre. O, stivi ka ti! Jo, nëse pide për tu të falë, kështu tot? Jo, jo. A nëse zdonë, shka i tha kërësoret për krimet luftës, për dhonime, të e ki thonë. Po, po. Edhe në ki thonë që ka deputet qyqona, e që kështu në vishmi marë parën, edhe kretë. Duhë veç, Aydin, unë edhe libre është të forë për fuqia, Aydin, fuqia e njerëzve. Aydin, njerës duhet me vendosë qka po donë, Aydin. Edhe nëse je sigurt, edhe nëse je lumëtur, duhet me shku deri fund. Nëse, Aydin, unë jetoj këta. Unë këto kam si, Aydin, si mesajji cilione përsërit gjdo ditë vetës, Aydin. Nëse unë jam me lumëtur në fund të ditës, me punë e cili unë kam bo si deputet, unë e flejrat. Vërdet, flejrat. Edhe nuk po du me punu me sharks. Nuk po du, bre. A janë atë kretë... Ma larkë për me... E ki edhe hiena. E, po ka. Po dhe hiena atë. Sharks, bëzbese që ne e shark atë. E gjëmonë. Ta, në palan, ki hiena, ki shakamën atë, shumë, gjerë, në gjerë pikë, jetë... Edhe qëri, unë në shpitash, kam hapë një moda e ri për ledzimi e librave. Tash, për shembl, këtë libr jam të ledzu natës, kur jemi në ashpi. Edhe jam të ledzu një pjesë e libr, një pjesë, do më thonë, një faqe, për shembl, po. Edhe jemi të hapë debat me fëmit, Aydin. Sëpse unë besoj se fëmit duhet me mësu se jeta nuk është pink, edhe shumë vështërsia në jetë kanë, edhe unë si nona përdu me mësu fëmit, Aydin, me pa në një njerës mirë, por me qenë Aydin gati, nuk dalin mirë non-stop. Mi mundu pak. Po, edhe këtë liber, për shembol, kemi diskutu shumë herë, edhe vërtet veç edhe fëmit jam të mësu me jetu me zemër, Aydin. Me jetu me zemër, edhe me qenë lumëtur. Sinqert, pasta. Aydin shka, asë një person nuk mu me qenë lumëtur prej dikush tjetër.
Nuk mund as burin e mirë, as vjera, as fëmijët e mirë, as puna e mirë, nuk mund me bo ti lumtur, nëse ti nuk je lumtur me vetës, a edhe mrenda, a edhe nëse je, masë neje pozitiv, masë neje mundësh me bo shumë puna e mirë për njerëz në rrethi cili ki, edhe unë jetoj një jetë shumë pozitiv. Bravo, sytë për të kalzojnë që je lumtur. Po, jam. Po përbesh, ka ti përdush me në nënshkru, e përshëndesim, kush ka që është kolegja jote, kush ke me ty, aty në fishof që najte? Asistentja, nuk e di ku. Vesh një përshëndetje, kush jo asë mi në kuadru me kameras, kush jo që ku armi në të qëshru. Po, është Fikret Arando Qic, është prej Maledzi, Boshnjake, edhe është asistentja teme personale, edhe shumë dihë ma kam, unë nuk di me punu pa ta vërtet. Është një vajzë shumë mirë, shumë ajdin stabil edhe vërtet, kam boni tim mirë. Shka i këdhon do këshila, së vëndët bukra për këta deputet tonë që bojnë kështu, e kënejës vëprojnë kërgjo për Kosovën. Piskat. Hajt. A për të ngutë në e unë i pikëtë në? Da bo, si se në? Mërënda ku vendit, a? A një që jashtë, që mërënda e në kamerë. E shrojnë fjellë ka pak. Si kolega. Shafi o bëndi, ku përvishtu e ta? Ja, jam e që t'i gënëru. Falim dirit, ta. Hajde, shiemi, me mon. A për të, shafatok është bukër, bra? Va, shka i kime e sot. Partia që jetër, thota, wehe! Do qërë i kikse, shumë bukër, po dukeni. Ka qërë, ka thonë partia shumë bukër, po dukeni. Edhe ka thonë, hajde, për një dund, na e japim dhe deputet për i kërë grupin parlamentarës. I dund duk zëfë, për du mi hongre qëto, specëm, që kërë qëto, dolba, të prefte, a për në më në shkru qëta? Po, në shkru? Po, që shjo. Tash, me në shkru liber, cili unë nuk kam shkru. E shkru në të dhurat për bebesimin, për oksigenin, që shdu, se të shkru, dedication, dedicacion. I bërë, mërë këtë zi, po se marja e Bartoleta me benzin. Oj, du, de, du, di, ja, ja, precizim. A, du, falim dirit shumë. Ka përse, që edhe një zemër ki. Dërat, edhe një zemër. Ej, prejnat shumë e deputetve që e ka nëngus, që e mullo ka bo zemër. Kretë me zemër, jemi që mullo. Oj, du, de! Faftyra e ka ndatje. Tashin, dhe në kongresi për pora, tashin ardhë pak maksi. Edhe do, nëse thot partia, ne mund të të ngucim, nëse është me liqë, po me liqë, nëse është nuk ka thonë, urna, ani liber, që? A, si ta duani, how to fall in love with Dau Dau, shumë më kjo? Lumë të rria, Dau Demak, anë që Daudin, Dau Demakon? Kam dëgju, por nuk e një personalisht. A ki po anë e për emisione, gjithmonë. Po. Personalisht nuk kam takuar. Po vishpytin për këndë në fjallë. Mendimi pozitiv që një liber prej Daudit. Falimderit shumë edhe zotri Daudit. Shumë falimderit. Shekus të ndaruar, ato Bartoleta që keli prit që pi buem nga përdu dhe një doka shto doka shto, i buem mas emisionit që tash. Tash njërë. Që e vishë sa për mi bot nervas në depotet. Thuj për du, thuj du, bre, thujem. Po, që du shumë. Kapsi. Duda Balje, special në oksigen sonte, falenderit për informatet, për pozitivitetin, që në dha energjin e emi të hapër gjithmon kur do që tje këtë marë. Falenderit. Këthejme pas pak me kuizit. Që, falenderit.